10.000 emigrant nga shtetësi të ndryshme kanë përfituar nga aplikacionit Çaj Mali për të marrë nën shtetësinë apo dokumentet në Itali. Programi është krijuar nga shqiptari Ermir Lushnjari, i cili emigroi në vitin 1999. Për Radio Televizionin Ora i shprehet se ideja i lindi pas peripecive që hasi në marrjen e dokumenteve. Kjo përvojë ime personale la të parë, po dhe përvojë e shqiptarëve të tjerë, më ka frumëzuar këtë dëshirën, forcën, ambicin, objektivin, që të kryoj një pikë referimi që të jetë dhe për të tjerë, që mos të kemë të vështirë ashtu si e pata una, po dhe shqiptarët të tjerë. Lushnjari shprehet se ky aplikacion ndihmon në marrjen e informacionit mbi procedurat për përgatitjen e dokumentacionit për praktikën e nënshtetësisë. Së shpejti do bëhet tre funksione të tjera të ky aplikacion, gjithnjë në lidhje me marrjen e shtetësisë italiane, që do bëj për përdorusin akoma më të thjesht dhe akoma më të dobishëm për të marrë informacione për Çaj Mali, për informacione për shtetësinë italiane. Emigrantët shqiptarë renditen në vendin e parë për marrjen e nënshtetësisë italiane. Çdo vit për llogaritë të jenë mesatarisht rreth 30.000 përfitues.